janë dy ajetet surës Mu'minun. Ajetet e para numër 1 dhe numër 2. E ka filluar Allah në Kur'an duke thënë qad aflaha al-mu'minun, kanë shpëtuar musliman. Janë kurtalisje themi të na. Me të vërtet ka shpëtuar besimtar. Çfarë besimtarë kanë ato veti karaktere, çfarë sifate? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ata besimtarë të cilët kur e falin namazin, e falin me frikë respekt. Jo si çungut, jo si formë. Po kur fal namaz, fal sinqerisht, me shpirt, me zemër. Po ne? E fal namazin, shikoj ka Allah ka shpëtuar muslimanët ata që e fal namazin, po tjetër me fal namazin. Po ku pointa e fal namazin sinqerisht me frikë respekt. A që do të thonë pa namaz problem. Edhe munafika në kohën e Resulullah kanë fal namaz. Se kanë thënë se pa namaz s'ka pas hise me pas atë pjesë musliman. Po namazin me frikë respekt. E gjatë falës namazit me frikë respekt, gjatë falës namazit ka 5 kategori njerëz që falin namazin. Nuk e falin çdo kush. Kategoria e parë, që është më e fundit, është kush janë? Ata të cilët falin namazin mirë, po nuk e marrin abdesin mirë. Shkele shko. Namazin nuk e falin kohën e vet. As që e falin me xhamat. Që kjo kategori njerëz e falin namazin, Allah i kam i marrë në pyetje to. Dhe i kam i dënu. Pse namazin se ki falë që duhet, kohën e duar, me xhamat jo, edhe kështu më radhë. Kategoria parë, kategoria e dytë është ata njerëz të cilët e falin namazin, shëren? E falin namazin, e marrin abdesin që duhet. Gojë midash. Pa grupën e parë falën, e falin namazin, ama abdesin nuk e marrin që duhet. Shkele shko, si ja bojnë farz të abdesit, vajxhipet abdesit, nuk e falin kohën e duhur, e vanojnë, nuk e falin me xhamat, qëre e falin, ama Allah ka me dënu. Grupa e dytë është kush? Ata të cilët e falin namazin, e marrin abdesin që duhet, qëre, e falin kohën e parë, e falin me xhamat, mirë po kur falin namaz, kur të vinë vezveset, cytjet, pëshpëritjet e shejtanit, ata hinë muhabet me ato, o të falë namaz, i kujtojtë biznisi, hajtë dhe në biznis, shkon Turki, tu falë namaz, Turki, Gjermanin, Kin, Dubai, familje, që ki e falë namazin kone duhur, me xhamat ketë, mi për kur t'i vinë, qka? Nuk e lufton, kjo grupa e dytë. Allah i ka me vetë fa njerëzë. Pytje, logarit ku ka me vetë, tre kategoria, tre njerëzë të cilë falë namaz, e marin abdesin që shduar, e falin në kone duhur, e falin me xhamat, e falin saf ketë, mirë po, kur t'i vinë cytjet vezveset, ky lufton. I vinë po lufton. I vjen, audhu billahi minash shaitanir rajim, pështin. I vjen, monot me këtu xhenetin xhenemi me largu. Që ky njerë, Allah ka më shpërblej. Ku i menat? 4. Një njeri i cili fal namazin, kone duar, me abdes, me xhamat, ti nuk i vinë cytjet e shejtanit. Hiç. 4. 5. A njeri i cili e fal e merr abdesin që duhet, me farze, me vajxhive, me sunet, në kohën e duhur, saf, me xhamat, këti jo që nuk i vinë cytje vezvezën. Ky kur fal namaz, fal trunin namaz. Syt fal namaz, zemra fal namaz. Këtë pjesë të trupit falin namaz, që ky është namazi më i mirë, që si namazi ka fal pejgamberi selam, për të cilën ka thënë hubbiba ilaykum min dunya nisa wa tib, i kam desh për dunjas gratë vetë, gotë uja. I kam dhe për dunjas, i kam desh për nga dunjaja, gratë e mija, edhe parfimin, mirisën shumë ka desh për nga mërë Allah. Mirë për ka thonë, gju'let e qurrat të ajni fi salah, më shbok nëtësia ma mirë në namaz. Kur ka namazit, as gruja së miskë. Qëfar namaz? Që ki namazi i kategorisë 5, që kur falsh namaz, që qoqë që namaz, kanë shpëtuar besimtar që falë namaz me frikë respekt, të cilë kur falë namaz, edhe veshë, edhe sy, edhe zemra, edhe trumt, edhe mend, të shpiti falë namaz. E na kena nevoj për qësim namazin. Ta është dukush për neve, e ban një logaritja, thua valë të cilë kategori është. Ku është? S'ka në më kazu për në në kujne. Kur kun simi, Kur kun. Për ta, falë namazin me frikë respekt, do me thonë, ai cili falë namazin, sa to që ka zhjurë maj, nuk i pëngon atina. Sinqerisht. Janë disa dite, nuk janë bashkë vërtetat dopta, njëni ka falë namaz dhe ka lëviz.
ka thonë me pas fal namaz me frikë respekt mos kishe lëvizte. Sa që fal namaz me respekt, ai nuk bën lëvizje. Ai më ka im bisedë me Allahun dhe shkon. Për ta nëse është tu ka fal namaz, ka thonë për jasam jeni në bisedë me Allahun. E nëse doni me shpëti, me shty, në anë shmajt, jeni në bisedë me Allahun dhe shkon. Si ti bisedë me Allahun ti kur fal namaz, unë gjë çu shpejt. Ti me fol me dëni kryetar, dëni njërë, kafir, anë, zyrë, dëni kryetar, dëni graton nacionalik, i gjenë fjallë më të mira, ka dale, serios. E ti për Allah, alhamdulillah, rabbil alamin, rahmanir rahim. Nuk ka vlen kjo. Ha? Ka qenë nipi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam thuhet se ai ku ka marr abdes pas salitu. Ka pse vetë salitu gjithmonë kur merr abdes, ka vënë nuk pe di se para kuna të dal. Jam duke dal për Allahut vet. Ti ja vlen mos atu më drirr. Hey, ti më i pa dënë kretarit kush që ka shanse ta gut kryen. Pra ty kur fol më vet, çka më zgjidh fjalë para Allahut, do të thonë, para Allahut nuk kemi serios. Ç'kjo është kuptimi, Allah e di më së miri, prap, pikë çkofta. Fal namazin me frikë respekt. E por me fal frikë, me fal namazin me frikë respekt çështu, para se në orë namazit duhet një 15-20 minuta, duhet me tranu veten. Me bodhike, me bëj istighfar. E jo ti tanti të bën muhabet, he namaz, s'ka shanse me fal namazin me frikë respekt. Ta dini këtë. Para namazit një 10-15 minuta duhet me bëj ushtrime. Se u çaj ban ushtrime, ditë trening para semin, futboll, a ban? Zejme. Se mos mos zejme çka banaj. Zapalenie, ndez, ja, dy vjet s'ka luajtur futboll, edhe pa ushtrime, edhe ai. Që nuk bën ushtrime para namazit, nuk do të bën dhikë, istighfar, kur ti namaz nuk ka shanse të fal namaz. Ai për ngjën sikur se njeriu i cili fal namaz, për ngjën sikur se njeriu i cili do të pushu, ka shku me një push e do me fletën e dek. Mi po te deka ka zhurmë më të zogjve. Kur ato të ki? Ki do me prej drunin, më largu zogjët edhe frera, për ndryshe, ki nuk e ato se zogi e shetsot. Qështu dhe ky? Tanë ditën dynja kur ti namaz, s'ka shanse me fal namazin me frikë respekt. Shejtani ban cytje, vezvese. Këshilli i këtij i cili fal namaz, edhe ka cytje në zemër shejtani, ka disa njerëz ato gjë. Atë ndjen shejtani, tham a'udhu billahi minash shaitanir rajim, gana shmaj 3 edhe shejtani e pet nuk u largohet. A ka thonë se ai i cili kërkon mbrojtje për Allahut nga shejtani mallkumi përgon sikurse një ka shku me një mal edhe duke rrugës ka pa disa dele edhe një qen, dy qen që rrotokojnë delet. Edhe kur ta shohin qen, këtë personin e ujë, çka bajnë? Ha? Të më thënë me bë turra, po. Edhe ky sa do më thon çup badjava. Çu shratohet? O, pra no, ra çaban. E çabani, hajt për veshje. E të kur thosh a'udhu billahi minash shaitanir për Allahut, shejtani ngren. O xha, vallahi ne tham pa pet shejtani vjen. Pa di pse vjen shejtani. Se të zemra jote ka ushqim për shejtanin. Ti duhet me pasru zemrën tënde që shejtani mos marr. Kej por gjon sikur se në jetë i ka një 3-4 copa mish, edhe i ka çeni. Kur vjen çeni, a e lën çeni. Ky çup, pa djova. Çup. Çfarë do të bëj? Kë do të më xhuit mishin me Allahun ose më largu. Edhe e largohet. Ti thua a'udhu billahi minash shaitanir rajim, aman dona sa ka mish për shejtanin, haset, xhelozi, du të më largu. S'ka nevojë më thonë Allahu. Pa largu këta. A e çort nazle? Vërtetoj e qartë, ose Gjibrili, sadak të ke thënë vërtetën. Disi thotë surën Jusuf Allah, Jusufa ju Siddiku eftina. Ha? Qartë? Jusufa ju Siddiku. An eji shenj uftike, po çka më bëfet? Bravo.